Ky podcast është prodhim I Onovos. Në këtë episod për veten, do të flasim për një temë që në duket shumë e bukur, por që mbart shumë frikra, shumë paqartësi, ndonjëherë edhe disa momente shumë të vështira, pikërisht për periudhën pas lindjes. Është një kapitull I ri në jetën e një gruaje, e cila fillon me një të qarë që ndonjëherë neve I mësuar të shohim skena filmi shumë të bukura apo të lexojmë, por në të vërtet, kjo periudhë mbart mes vetes shumë ankth, shumë stres, ndonjëherë padituri, ndonjëherë ndonjë informacion që ne e marrim, por ai që marrim nuk është I vërtet. Pikërisht për këtë do të flasim sot. Do të kemi të ftuar zonjën Myzejen Tafaj, ndihmës mjeke, e cila ndodhet pikërisht në momentin që mbas lindjes, çfarë I nevojitet një gruaje, një nënë të re, e cila do të fillojë një kapitull të ri në jetën e saj. Dhe pikërisht për të gjitha fazat e zhvillimit të fëmijës, ato motorike, por edhe të gjithë ndryshimit të madh që ndodh, flasim pikërisht me zonjën Myzejen. Disa gjëra që ndonjëherë edhe nuk janë thënë, por që ne I kemi marrë si një legjendë urbane her pas here nga këshilla apo sugjerime që na kanë dhënë mikesha apo të afërmit tanë, siç mund të jetë nëna tona apo edhe vjera tona. Përshëndetje dhe mirë se na erdhe. Përshëndetje. Ndihmës mjeke sa vite sot numëron? 55 vjet punë. Wow. 55 vite dhe me të njëjtin përkushtim, me të njëjtin pasion, me të njëjtin dashuri ti vazhdon të jepesh, edhe pse sot ti nuk ke dalë në pension, Po, kam 13 vjet. 13 vite. Vjet, po janë 13 vite pune mbas pensionit. 13 vite pune, që po ti barazoje me atë periudhën para pensionit, I njëjti intensitet? Njëjti, dhe kur dola në pension mendova, thash, si do ta plotësoj unë kohën tani. Dhe duke menduar që unë 42 vjet punova në një ambulancë, dhe kisha atë shkallën e njohjes aty ku unë punova, dhe tani unë shikoj fëmijët e atyre fëmijëve që kam parë që unë fillova punë. Dhe kjo është 5 dekada të tëra që ti investohesh, jep në jeta jote për ta. Sot, më thej që 13 vitet e fundit nga dalja në pension, ti pothuajse vazhdon. Sa I rëndësishëm është roli I një ndihmës mjeke? Ndonjëherë jemi mësuar ta barazojmë ato ta paralizojmë me fjalën mami. Nuk është e njëjta gjë? Jo fare. Jo. Nuk ngjan. Për ta filluar disi që nga shkolla, që kur isha në shkollë, unë midis lëndëve të tjera bëja dhe pediatrin, ku më jepte një mjek, një profesor, doktor Hamdi Sulçebe, që dua ta përmend, dhe unë që aty u dashurova me këtë dek. Mbasi mbarova shkollën, për fat të mirë u caktova në ambulancën e Lagjës 8, ku aty punova, fillova punë dhe dola në pension në një repart, që rrallë ndodh. Po pra, shumë vite në të njëjtin vend. Dhe mbasi mbarova shkollën, isha 19 vjeç. Si mund të këshilloja unë një nën, që unë isha dhe e re vet, por edhe nga shkolla. Atëherë na caktuan që duhet të bëjmë një specializim për mirëritjen e fëmijës. Dhe unë këtë dek kam pas gjithmonë. Mirëritja, profilaksia, ushqyerja, vaksinimi. Këto. Në zhvillimin motorik e ti? Po, zhvillimin... E ka përker më vonë, pse? Zhvillimin e pasurova veten më vonë, duke punuar në një projekt që merre me zhvillim psikomotor. Dhe kjo ishte. Por unë takoj nëna që para se të lindin. Do me thënë, ta kuptojmë, kontakti juaj nis më përpara? Që përpara. Para se të lindin që përpara. Atyre ju fillon, gjatë muajit të nëntë, që fillon një farë ankthi, si do t'i shkoj lindja, si do ta menaxhoj fëmijën e vet, sidomos për herë të parë që nuk kanë eksperiencë, dhe kështu mendojnë që ato të lidhen me një personel të kualifikuar, megjithëse ato kanë lexuar shumë. E thash e përmenda, edhe filmat, edhe librat. Ato kanë lexuar dhe më thonë mua që unë kam lexuar shumë, di shumë,
por edhe në për libra përshkruat që asnjë fëmijë nuk i ngjan tjetrit. Çdo fëmijë ka prindrit e vet. Kështu që unë duhem. Ti e besoj personi më i rëndësishëm mbas lindjes. Kështu, dhe mbas lindjes takohem me nënën. Ajo në maternitet e rrethon personeli mjekësor, kurse në shtëpi i fillon përgjegjësia vet. Dhe i fillon ndoshta pak ankth dhe stres. Por duke kontaktuar dhe duke bërë vizitat unë ditë për ditë me të, arrim që të bashkëpunojmë bashkë, që fëmija i saj të eci me ritmin e rritjes dhe të jetë normal. Të jetë normal, po. Cilat janë ato pikat e para të rëndësishme që një nën duhet të di mbas lindjes? Edhe pse të lexuara tashmë dhe ndoshta të thëna me 10 herë, por mendoj që nga goja një profesionisti vjen disi më e besueshme. Po, unë do kisha shumë dëshirë që ginekologu të shikoj gjoksin e një nëne që po sjell në jetë një fëmijë. Ardhja e fëmijës është një proces fiziologjik. Dhe unë do kisha shumë dëshirë që ta asistoj dhe në lindje një pjesëtar i familjes, bashorti, kush do të mund të ishte një person i besueshëm për këtë nënë. Dhe lindja kalon dhe shumë e bukur. Por mbas lindja është problemi i parë që lind është ushqyerja e fëmijës dhe gjoksi i saj, ardhja e kulloshtërës i krijon gjithmonë probleme një nëne. Krijon grumbullimin e saj dhe shpesh herë kalon nga një situatë shumë e bukur, ardhi një pjesëtari të rinë familje, por fillon shqetësimi se fëmia të kërkon të pi, ndërkohë që ajo nuk është në gjendje për vete. Dhe këtu ndodhem unë, që shpesh herë shpëtimtarja. Pak a shumë. Jo, të rol ke. Fëmia ushqehet, unë ja shtrydh me dorë, fëmia ushqehet, ajo lehtësohet nga gjoksi, ndërkohë që dhe gjiri mbushet dhe zbrazet ritmikisht. Fati për të piqur mëzgjiri është një herë në jetë. Fëmia do hajë ushqim gjithë jetën, por i porsa lindur dhe deri 6 muaj duhet marrë gji dhe vetëm gji. Sa më i pasur është ushqimi i nënës, aq më i ushqyeshëm është qumshi i gjirit. Dhe ardhja e qumshit i gjirit nuk stimulohet as me ilaçe, as me çajra, sepse kanë efekte anësore. Dhe kam shumë besim që ato, kur dëgjojnë këshillat e mia, kemi rezultat bashkë. Në qoftë se marrin këshilla të njerëzve të afërm, të shoqërisë, gjithmonë bëjnë gabime. Sepse di një këshill që unë di efektet e këshillës. Kur marrin çajra, fëmia ka rasti që ka përgjumje, ka mungesë oreksi, nuk kërkon të pi, kërkon të flejë. Po një çaj mund të ketë kafeinë. Pikërisht, ka efekte anësore. Dhe i them, gjendja jote shpirtërore është kryesorja. Kur ajo është e qetë vet, ku burri e mbështet një grua që ka lindur, natyrisht ajo prodhon qumësh për fëmijën e vet. Cilat janë gabimet më të shpeshta që bëjnë gratë mes lindjes? Gabimet më të shpeshta janë në këto raste kur fillojnë dhe për ardhjen e gjirit, kur ato stimulojnë veten duke fëmia i vogël hap pas hapi, ditë pas dite kërkon të pi. Në fillim pi pak dhe pastaj fillon e shton sasinë. Por kur ti e stimulon gjirin, të krijon probleme. Dhe ka mastite të shpeshta. Mastite do thot infeksioni i qumshit gjirit. Kemi shumë raste, ja kisha një rast tani që nëna kishte kiste, dhe asaj kishin plas kistet, sepse kanalet e qumshtit komprimojnë kistet, i shtypin, dhe dilte gjak nga thumbat. Ndërkohë që materniteti nuk e kishte kap këtë fazë dhe kapa unë. Nuk bën kontrollet paraprake të cilat? E dinte që kishte kiste, por në këto raste nuk jepet, nuk këshillohet qumësh gjiri, derisa të pastrohet e dali qumshti i duhur. To janë urgjenca. Urgjenca, sepse fillon temperatura dhe krisat e temperaturës në rastet e masitit janë shumë të larta. Dhe për fat të mirë, nuk ka përfunduar asnjë, sepse në këto raste operohen.
Po, ka pasur raste që kam dëgjuar që është e vërtetë që e futen dhe në operim dhe kur vërtet shihet një rezultat apo të themi kur ndryshon trupi i femrës dhe rikthehet prap në atë normalitetin e vet. Të gjitha e shikojnë veten, femra është e bukur se duhet të jetë rrumullak, si nga gjok, si nga barku, por mbas lindjes ti ke menduar që do bësh nën, ke menduar që do sjellësh në jetë një fëmijë, por asnjëherë nuk duhet të nxitohesh, sepse ju them, fëmia është dhe fiskulturë për ty, ushqyerja me gji është një detoks për ty, dhe mos mendo se ti do shëndoshesh, ti do ushqesh vetë, se çdo grua ka dhe një anemi të lehtë për shkak të hemorragjisë në lindje, dhe ushqyerja e saj, natyrisht i kontrolluar dhe ushqime me vlera, i bëj mirë dhe nënës dhe fëmijës. Dhe kështu ajo vjen shumë shpejt në formën e duhur. I pëlqen dhe vetja. Cilat janë ato pyetje që vazhdimisht të bëhen, më të shpeshta që të bëhen gratë mes lindjes? Një në radhë të parë është programi i gjumit. Mundohen që të vënë orare. Sepse duan që fëmia i saj të fillojë të flejë gjumë, të bëjë gjumin e natës. Mbas lindja, java e parë nuk mundet ta stimulojmë fëmijën dhe t'i vëmë rregulla, se shpesh na shfaqet ikteri, që është ikteri neonator ose ikteri fiziologjik. Dhe në këto raste fëmia duhet ushqyer. Natyrisht materniteti i nxjerr me një shifër i quhet 14, por sa më shumë ushqehet fëmia, aq më shumë bilirubina që është derë në gjak del me urinë. Dhe kjo është ushqyerja edhe natën, edhe ditën, sipas orareve. Por mbasi kalon kjo fazë dhe kontrollojmë shtimin në peshë, ku fëmia po ushqehet mirë, sistemi i tretjes po i funksionon normalisht, dhe atëherë fillojmë i vendosim orarin e gjumit. Do me thënë të flej 5-6 orë, nëna është e kënaqur, është e shplodhur dhe është e aftë për ta përballuar gjithë ditën me kujdesin për fëmijën. Jo shumë nëna e kanë fatin që në momentin që fëmia flej gjumë, të flenë dhe ato të pushojnë. Sepse mund t'jetë në një familje që ka dhe një fëmijë tjetër, mund të merret me gjëra të tjera, dhe mendoj që kur është ai momenti tipik që të kërkojnë? Është momenti që më përpara, siç e tham në muajin e 9, apo kur vërtet ndihet ajo nevoja edhe ndihma, duhet ndihma e jenit. Mbas lindja, kur në vizitën time, unë shikoj njerë ambientin. Pamja e parë është ambienti. Duhet jetë ajrosur, i nxehtë, aq sa duhet. Edhe veshja, besoj bebit ka shumë rëndësi. Po, filloj nga veshja. Dhe vërejtja e parë është sepse i mbajnë me kapuç dhe me doreza, ato që i vendos që maternitet dhe unë ja heq në shtëpi. Sepse duart janë shqisa. Koka duhet ajroset dhe fëmia ka bezdi. Pastaj filloj me lëkurën, se shpesh herë ka gjendje alergjike në lëkurë, mjekimin e kërthisës, fiziologjiku në hund që quhet tualeti i hundës, i edhe 3 herë në ditë nga 2 pika, dhe pastaj banjën komplet. Ai momenti i banjës, aq i frikshëm po është dhe magjik. Shumë i bukur. Është kthim në bark. Dhe në këto raste unë i them nënës mbajeti nga 2 duart, unë ta laj dhe të duket sikur ti po e lan për fëmijën. Natyrisht shpesh herë shoqëroj me muzikë këtë moment, dhe për të shmangë çdo kontaminim nga materniteti, shplarjen e bëj me çaj kamomile, që fëmia nuk përdor kremra ditët e para, pastaj gradualisht kthehet normal. Lëkura, kërthisa bie zakonisht ditën e 7 deri 10, dhe vazhdon mjekimi i kërthisës dhe për disa ditë. Deri kur vazhdon roli juaj në këtë familje, të themi? Apo nuk ndërpritet? Ti besoj se i mban marrëdhëniet edhe mbasi shkëputesh me ta? I mbaj. Që nga lindja, në këtë projekt që unë mora pjesë, mësova se fëmia që por sa lindur do të merresh me të. Nuk themi se sa mirë është ky fëmijë, duke shtuar mirë, duke u zgjatur sipas moshës, dhe kemi shumë mirë sepse po shton në kile.
sa mirë është kur ai përgjigjet zhvillimit psiqik. Motorika e madhe ose lëvizshmëria, që unë e filloj dhe i them çfarë ushtrime do t'i bëj që i por sa lindur, duart që janë shqisa, që fillimisht e prek nëna dhe e prek të gjiri, sa herë e vën në gji, dorën duhet ja vetë të gjoksi, dhe kontakti lëkur me lëkur në fillim por sa lindur, që duhet ketë rolin e vetë edhe papai. Me thënë të drejtën, kam kohë që shikoj që baballarët janë aktiv. Shoh vazhdimisht djem të rinj, baballar të rinj që janë me karroca, o do janë në parqe, o do janë duke shëtitur, o do duke ushqyer në disa raste. Kjo është shumë e bukur. Nuk e di ti që jem më afër tyre, jenë në familje, është e vërtet që kjo panoram është e vërtet, është e bukur. Jo, unë shoh angazhim. Shef angazhim. Shoh angazhim. Edhe është një ndihmë dhe një mbështetje për këtë nën. Natyrisht fëmia ka nevojë dhe për dashurinë e papait, e shef më pak gjatë ditës, dhe kur ai është në shtëpi, është prezent, duhet merret me fëmijën. Në moshë të vogël është mirë t'i ndroj pampersin, ta mbaj në kohën që bashorti është e lodhur gjatë ditës, të angazhohet. Dhe krijojnë lidhjet. Po kur nuk e gjej dhe duhet të përdorësh formol. Është e vështirë ai momenti për një grua kur mendon që nuk ka sasi për t'i dhënë fëmijës. Ditë e para nuk ka qumë shigjirit mbas lindjes. Është kullashtra, apo? Jo, 2 ditë e para nuk ka, pastaj vjen gradualisht. Por shpesh e bëj një pyetje një nëne, ke apo s'ke qumësh ti? Kjo është një akuzë që i bëhet asaj, sepse nuk ka nënë që mos ketë qumësh për fëmijën e vet. Qumë shigjirit vjen gradualisht, ditë pas dite, sidomos kur del nga materniteti, që vjen në shtëpi, asaj shtohet sasia. Sepse ndjehet në shtëpinë e vet, ushqehet ndryshe. Është ambientin e saj. Ambientin e saj. Në maternitet e ka filluar qumshin formul. E ka filluar. E ka filluar, ja. Vazhdon në shtëpi dhe 2 ditë dhe pastaj sapo vjen qumë shigjirit. Në raste të veçanta, ku fëmia qan nuk është i ngopur dhe kuptohet që qan se do të pi, atëherë i shtohet pak formul ose pjesërisht. Gjithmonë duhet jemi shumë të sigurt kur të fillojmë ushqimin artificial. Dhe nëna që nuk kanë qumë zgjiri janë shumë të rralla. Ndodh ndonjëherë për shkak të lindjes së vështirë, të ndonjë operacioni që nuk ka gjë? Jo. Për çfarë? Mosha e lindjes është një faktor. Është një faktor tjetër, është mosha thua kur je në një moshë të madhe? Patjetër. Moshat e reja është e padiskutueshme që ushqen me qumë zgjiri. Por shpesh herë ato marrin dhe vetë vendim, hajnë pak, pinë lëngje pak, ka dëshirën që të mbaj trupin, dhe thot tani dhe shoqet e mia kanë rritë me qumësh artificial, edhe unë kështu po mendoj. Ndërkohë që një pikë gjë është Flori, që të ketë pjesërisht qumësh gjiri dhe qumësh artificial, qumësh i gjirit ndihmon të tretet Flori. Më mirë. Po. Absolutisht që po. Por ky vendim i këtyre është vendim personal, nuk është se pyesin, domethënë, marrin një informacion, qoftë në ambulancën, qoftë nga mjeku i tyre ginekolog, mamia e cila e ka ndjekur në gjatë lindjes. Jo, ato shpesh herë konsultohen. Konsultohen, po. Konsultohen shpesh herë, por dëshira për ta shtuar fëmia sa ta filloj, dashurohet mbas qumshit artificial, sepse ai del më kollaj. Kemi parë raste apo kam parë raste që fëmia ka filluar të ushqehet me qumë zgjiri edhe pas 6 muajsh, mund të them edhe ka kaluar 1 vjeç ca. A është normale kjo gjë? Shumë normale është. Është normale? Po, shumë. Cilësitë e qumshit zgjirit mas muajit të 6 vinë dhe ulen. Dhe nuk janë të njëjtat parametra. Nuk janë të njëjta dhe fëmia ka nevojë për kalori më shumë, sepse shtohet lëvizja, shtohet aktiviteti fizik i tij, dhe kështu që fillohet ushqimi gradualisht, fillojnë dritërat, suprat, frutat. Por ndërkohë që mes këtyre ushqimeve vazhdohet dhe qumshi i gjirit, sepse është lidhja me nënën. Merr dhe afeksionin me të. Dhe ti po rrit një fëmijë të butë, të plotësuar me dashuri, dhe që e ka
se tani i mbajnë ato që i ushqejnë me ushqim artificial i mbajnë atë biberonin falso, që e gënjejnë me atë. Kurse në këtë rast, fëmija do dhe për gjumi, them dhe gjumin ta ketë të bukur, vendosen e gji. Nëse e merr qumshtin nga gjyri, sa kohë duhet të qëndroj? Nëse është detyruar të largohet për shkak të punës, të shkojnë në punë, sa kohë para duhet ta marrë dhe sa është rezistent ai pas? Kur ti e ushqen fëmijën me qumësh gjiri në biberon ose me qumësh artificial, i jep atë mililitra sa duhet, dhe mund të lërë një pjesë. Atëherë mbahet të grëmësi, se mund të ketë dhe ajër, mbahet të grëmësi mbas një momenti kur ai e lëshon vet, dhe mbas grëmësitjes ti provon të japësh atë që ka lënë. Në qoftë se e do, e pi, në qoftë se nuk e do, ti ke drejt ta ruash gjysore aty. Gjysmore. Mbas gjysoreshit, ti duhet ta derdhësh. Dhe nuk bën më ai. Ta themi thjesht pastër. Qumshti i gjirit dhe artificiali po ngroh një herë në ngrose, dhe ti s'mund ta përdorësh më ta ngrohësh për së dyti. Qumshi i gjirit që shtrydhet, që ke tepër, të tepron, fëmia pi dhe ti ke grumullim, e shtrydh dhe mund ta mbash, ta ruash 24 orë në frigorifer. Në fresk, që është +2 +8 gradë në fresk, 24 orë. Mbas kësaj, në qoftë se nuk të duhet, atëherë në ngrirje 6 muaj me qese. 6 muaj? 6 muaj. Dhe ka të gjitha para me vlerat e duhura i ruan. Një nga këshillat që jepet zakonisht edhe kur fëmia ka dhimbje veshi, thonë, më kujtove vlerën e qumshtit, që mund të jedhësh një pikë qumësh gjiri dhe ka një ndikim të mirë, shërohet deri diku. Është e vërtet? Ja. Ja. Këto janë mite që ne kena dëgjuar. Ja, për shembull, ky është një gjë që neve kemi dëgjuar nga gjyshret tona. Po, e kanë bujt shumë fëmijët këtë pjesë. Kur këtë këshill që bëj tani, që i them hidhi pikat e hundës, po si ka të zëna, më thot mua, po i them jo, se unë e dëgjoj një farë gërritje, mund të ketë kore thellë, vrima ku kalon ajri, mukozat e hundës bëjnë edematoze, dhe vrima ku kalon ajri vjen dhe sfoglohet, e fëmia bën frymëmarrje të vështirë. Në këto momente hedhim fiziologjikun. Në qoftë se nëna neglizhon, nuk e kap këtë moment, prishet ajri që komunikon hund-vesh, që quhet tubi e ustakit, dhe atëherë fillon dhimbja e veshit. Thjesht nga hunda. Por në këto raste nuk hidhet qumësh gjiri, sepse qumëshi i gjirit është i pasur me yndyrë, me sheqer, me lëndë ushqyese. Dhe atëherë krijohet një kore dhe na krijon një infeksion. Gjëra që, ja, për shembull na dia gabim. Në vesh edhe në sy kanë pacet, sepse kur shifshin sklepat e syt, mendonin që mund ta zbusnin, mund ta shëroj. Është e gabuar edhe në sy. Proces shumë i rëndësishëm, e përmendte pak më përpara, është edhe tretja te fëmia. Muajt e parë, dalja jashtë, gromësima e parë, shumë e rëndësishme. Çfarë do të kemi parasysh në këtë momente? Urinimi dhe defekimi janë shenjat kryesore që një fëmijë pa ushqehet mirë. Kur urinon shpesh, kur del jashtë normalisht, ditë për ditë, dhe kur ai bëhet kaps që del një herë në disa ditë, atëherë tregon që është i nënushqyer, dhe në këto raste nuk duhet ngacmuar zora e trashë, sepse është rruga e kundërt natyrale. Unë nuk jam dakord të përdorësh klizma, të përdorësh termometrin që mund ta e kanë përdorë, ose gjetha mullake dhe kështu të tjera. Vendosje orare. Në këto raste, unë gjithmonë i them një nëne, sidomos kur ushqehet me qumësh gjiri, kur thot fëmia s'm ka dalë jashtë, ka pas kriza barku, ka pas fryrje barku, ka gazra, dhe i them shiko dietën tënde. Patjetër se është dieta kryesorja. Dhe i them çfarë duhet të haj dhe çfarë nuk duhet të haj ajo, se japin efekte anësore te fëmia. Çfarë duhet të stimuloj që fëmia vetë të dalë jashtë. I them kivi është shumë i mirë, komposto e kumllës është shumë e mirë, të shtoj sasinë e vajt ullirit në supë dhe në sallatë, dhe finoku është shumë e mirë. Për tretje. Finok, të marrë. Përse qan zakonisht një fëmijë i vogël, një bebe? E para gjë që vjen në jetë është e qara. E qara është frikë.
Po del në një botë re. Është frikë. Është frikë. Duket frika sepse i porsalindur i shtrëngon duart fort dhe kërkon të mbahet diku. Kjo është treguesi kryesor. Pastaj e qara e fortë është për të pirë. Dhe asnjëherë një fëmijë s'duhet të qajë për të pirë. Unë i them gjithmonë, mund të qaj nga një dhimbje, barku, po e qara është më e butë. Është më e kuptueshme. Është më e kuptueshme, po. Nuk qanë gjithmonë për të pirë, por qanë sepse mërzitet në një vend, fillon monotonia, po ta mbash brenda do mërzitet. Fëmia kërkon të eksplorojë, të zhvillojë trurin, ti flasësh, ti këndosh, të dëgjoj muzikë dhe që në muajin e parë fillon leximi. Kurioze të di çfarë muzike mund t'i vëmë një fëmijë dhe çfarë libresh lexon. Një fëmijë që i porsalindër mund të ndëgjojë një muzikë klasike, gjithmonë me zë të ulët, një ninull, Mozart, zhurmat e bardha, dallgët e detit, çfarë pëlqen, ka preferencat e veta. Ka një muzikë që atë e agjiton, ka një muzikë që atë e qetëson. Domethënë gjithmonë zgjedh. Dhe unë them që gjumi është shumë i bukur me muzikë. Më normal. Me një ninull të bukur sigurisht edhe ne po nda zërgjohemi tani. Shëtitjet janë shumë të rëndësishme. Kur do dali një bebe? Kontakti i parë në ajër, që 3 ditë, 2 ditë, 1 ditë? Më thirrën një urgjencë. Hajde se u mek djali, tha ka 2 orë që po qanë. Dhe unë shkoj vrap, e shikoj, s'paraqista asgjë, barku i butë, veshi si dhimbte, goja, lëkura, e pashimtësisht s'ka asgjë. Atëherë më përshtolla dhe i thash asaj nënës vetë. I thash hajde dalim bashkë, pim një kafe. Dolëm që ta ashensori e zuri gjume. Më kujtua i mbirë që më thoshin dikur, një pediatër shumë i njohur, në fakt. Atëherë të gjithë na morën për shaka, po dilë me makinë dhe shëtit. Dhe në fakt se herë ndalon të semafori, dëgjoj një ulërim nga mbrapa. Kështu që ne dikush e beson shumë. Makina është si djep. Po, besoj se po, se kishte të ndjesinë e kësaj gjëje, prandaj edhe ai e thoshte vazhdimisht që dini me makinë, po ishte vërtet sa herë ndalonin në semafor, fillonte nga e para. I porsalindur i shikon 3 ngjyra dallon, të kuqen, të verdhën dhe blun. Do të pyesja për këtë se isha shumë kurioze. Kuqe, të verdh dhe blu. Dhe blu. I shikon këto 3 ngjyra. Kur ke një pikturë në shtëpi e drejton drejt, se fillimisht në ditë e para mbas lindjes është më i përgjumur, nuk ka interes, fle, si i porsalindur. Dhe gradualisht çdo ditë dhe më thonë mua, ua si është në javën e dytë, ua në javën e tretë ka shumë ndryshim. I them, kështu ndryshon, nëse merrni ju me të, fëmia ndryshon hap pas hapi. Dhe e tërheqin ngjyrat. Një rake me zhurmë të butë dhe e shikon me shumë vërejtje, i ngul syt e shikon. Ja drejton djathas dhe e kthen kokën djathas. Ja çon majtas dhe e kthen majtas. Do të thënë ndjek një objekt horizontalisht në muajin e parë. Mendo çfarë bëhet hap pas hapi, muaj pas muaj. Po, dhe janë librat. Si fillim e fillojmë me bardhëzi, që fillon ja tregon ato figura, ka tani gjithçka që për 0 muaj, dhe është ora e mësimit. Është ora e argëtimit dhe mësimit. Po ku kuptohet që kemi të bëjmë me një fëmijë i cili ka një sindrom autizmi? Në çfarë muaji? Është e kapshme që para 1 vjeç? Si të them, ka dalë një modë që tani marrin kujdestare për fëmijën e tyre, filipineze. Që unë nuk doja kisha besuar fëmijën tim, edukimin e fëmijës tim asnjë personi. Pjesëtarëve të familjes po. Gjyshet janë shumë të rëndësishme se i falin shumë dashuri dhe nëna vetë. Fundi të marrë një shqiptare që i flet shqip fjalët e para. Jo në anglisht. Po ndoshta duan të mësojnë anglisht, ja. Dhe zhvillimi i fëmijës të që thashun atë fëmijë që e ndjek ka pas hapi, e shikoj dhe i them çdo nëne, biles ja çojmë mesazh.
shiko se hyri në muajin e 7 do të bëj këto. Dhe ajo e di vetë, po se bëri, unë i them, si do i stimulosh ti, kur e vendos përmbysje të të riqet sfat, stimuloj me një lodër që tentoj të kapi lodrën dhe kështu fillon dhe lëviz. Kur ti ja beson një personi tjetër, kur merret me celular, kur i flet pak, kur i këndon pak, kur e nxjerr shëtitje më pak, kur e lën televizor, unë nuk e di se si mundet që t'jesh e qetë. Kur ai vetëm ushqehet. 18 muajsh diagnostikohet me zhvillim të vonshëm ose me spektrin autik. Unë mendoj që sa më shumë merret një nën edhe një baba me këtë fëmijë, sa më e fortë është lidhja e çiftit, aq më i shëndetshëm është fëmia. Një fëmijë që ka probleme në çift, e transmeton. Gjithmonë ka mungesë oreksi, qesh më pak, është më i zbet, është më i tërhequr, nuk do të luaj, ka pagjumësi, fle më pak, dhe në këto raste ulet imuniteti dhe është kandidat të vinë ambulancë shpesh. Të ka ndodhur? Janë ndeshur me këto raste, ke kuptuar që brenda familjes gjërat nuk kanë shkuar ashtu siç duhet? Dhe kur kemi pyetur nënën, e kemi marrë veç dhe i kemi thënë, pse ky fëmijë po vuan kaq shumë? Çfarë problemi ke? Dhe ka filluar të tregoj që ka probleme në çift. Do me thënë është shumë e rëndësishme. Fëmia është kaq pasojë. Po. Është shumë e rëndësishme. Se herë duhet lahet një bebe? 2 herë? Se sikur kanë filluar të dëgjoj Jo, se tani po. Është e vërtetë që nuk lahen aq shpesh sa lahesh në fillim. Jo, ka teori tani, disa mjek këshillojnë thonë që nëse mos e lash pa rënë kërthiza. S'ka lidhje fare. Kjo ka qenë një këshill e gabuar përpara. Por fakti, unë shikoj rezultatet, nuk është se jap këshilla dhe ika. Unë e jap këshillën dhe shkoj shoh rezultatin. I them, më mirë t'ja fillojmë banjën që sot, del nga materniteti, dhe unë e filloj që atë ditë, dhe banja ndihmon të bjerë kërthiza. E qetëson dhe fëmijën, qetëson fëmijën, është kthim në bark. Dhe kështu bëhet, para në kërthiza një ditë po, një ditë jo. Pastaj për ditë. Dhe kur vjen vera, 2 herë në ditë. Kur kuptohet që kemi të bëjmë me një postpartum depresioni? Ndeshesh vazhdimisht apo më shumë ngatrohet me pjesën e lodhjes së gruas? E dëgjoj shpesh herë këtë që ma thot një nën, kur mund ta kaloj unë? I them, nuk do ta kalosh asnjëherë. Se ke? Se ke. Ti them, çfarë ke ndonjë gjë? Ma thuaj mua. Është vetëm pasiguria. Pasiguria dhe shpesh herë unë i them për të ndjerë ajo vete sigurt, i them që ndigjon nesër unë nuk do vi. Jo, thot hajde se ndjehemi e sigurt kur vjen ti. Edhe për fëmijën dhe unë do t'i bëj pyetjet gati. Kështu që unë nuk kam parë në një që të ketë problem pas lindjes. Kur ecën gjithçka mirë, nëna mirë, fëmia mirë, nuk më duket. Deri kur jetit e shtëpia bebit? Deri në çfarë periudhe, deri çfarë moshe theme? Unë gjendem aty në çdo moshë. Sipas shpesh herë ka pas raste që kanë pas nevojë për të shtruar në spital, kanë pas nevojë për serum, për ekzaminim, në një ekzaminim urgjent, më kanë thënë po se erdhe ti ne shkojmë. Është çështje besimi dhe ndoshta nga që i ndjek që ke dhe në këtë qetësia, me sigurt që ke krijuar besueshmërinë, njerëzit nuk prandaj të duan përveç anës profesionale, eksperiencës tënde. Unë nga që i ndjek ka pasapi dhe unë bëhem pjesë e atij fëmie dhe dua dhe unë të jem aty. Sa fëmijë numëron? Mban mend gjë? Në gjithë këto vite kur më përshëndesin dhe më fal se të kam harru. Do me thënë kaq shumë shikoj. Në shtet kisha 0-1 vjeç 100 fëmijë. 100 fëmijë të cilat 100. Kishte lindje, kishin 600, 700, 500 lindje në vit. Do me thënë për ndjekje kisha kaq. Vetëm 0-1. Plus vaksinimi edhe moshat e tjera. Vaksinimi është deri 14 vjeç. Tani është deri 18, por që janë të vazhdueshme dhe që... Po, kemi punuar fort, e kemi dash punën, unë i dua fëmijët. E bërgjyshe vetë?
Jo. Jo. Do doja të shikoja në këtë rolin që ke dhënë gjithë këto vite dhe besoj se mezi po e pret dhe që ta ndjesh rolin e gjyshes. Sa të rëndësishëm janë gjyshet dhe gjyshret? Shumë. Duhet të dëgjojmë, se ndonjëherë tani edhe kohrat kanë ndryshuar, Gjyshet, po. Gjyshet duhet të ndihmojnë. Këshilla dhe ato janë të tërhequra. Këshilla e din vetë që ka ndryshuar koha, nuk është mos si atëherë. Se thoni përpara ajo futja duart brenda, të flemet duart brenda, ne kështu i kemi rrit. I kemi dhënë kamomil në darkë, po jo, s'janë ato më. Gjyshet duhet të ndihmojnë nënën. Unë i them ndihmon nënën. Çfarë? Kjo duhet t'i jap, një nën duhet t'i jap vetëm urdhëra. Është mbretëresha në atë moment. Mbretëresha. Ajo duhet t'i jap urdhëra, ajo duhet të gjithë duhet të rinë asaj, sepse ajo ka sjellë në jetë një krijesë që janë lumturu të gjithë. Është vërtet në fakt. Është fillimi i një jete të re dhe normalisht ka nevojë për mbështetje nga të gjithë pjesëtarët e familjes. Gjyshja po dha një këshill të gabuar, ashtu do e zbatoj dhe nëna dhe pastaj do ndihet në faj gjyshja, më mirë të bëj më shumë me pjesën e Tiranës apo dhe në përrethe? Ka ndryshuar mentaliteti? Sepse mendoj që në momentin që është një vije prezente në shtëpi, thot prit se kështu kam pritën timin thot. Mendoj që Tirana e ka kuptuar, por me thënë realitetin unë ndjek fëmijë që më duan, që më kanë zgjedh. Dhe respektojnë dhe mendimin tim. Jeni jam e sigurt që të njohin të gjithë. Te kjo pjesë, sepse e prezent në të gjitha gëzim, ky është gëzim i madh në një familje të cilësh në jetë një fëmijë. Kështu që normale që unë e dalloj që nga dera që zbukurohet, nga dera jashtme, zbukurohet, nga shtëpia, po është shumë e bukur. Sidomos dita e parë, unë them sot është fest duke juve. Ti je aty prezente, që ditën e parë, që në momentin që bebi vjen. Po, unë shpesh herë e pres. Më thonë mua, ti na prit poshtë pallatit dhe unë e pres që të vi. Besoj se do vazhdosh të lloj përvoje deri sa të lënë fuqi thua? Apo dëshira nuk ka për të mbaruar, jam e sigurt. Jo, dëshira nuk më mbaron. Dëshira, pasioni, ndjeja të sytë tu. Më dhëm këtu, them dhëm sot mesi, nuk do dal. Pastaj s'më dhem asgjë. Kur më thonë telefon që shikoj jeni se unë dua të më vish sot në këtë orë, them po. Nuk ndjem asgjë. Kjo është dashuria e madhe që ti ke për punën. Unë të falenderoj shumë për gjithë këshillat e vlefshme. Jam e sigurt që ata që na kanë dëgjuar dhe po na dëgjojnë dhe tani momentalisht edhe ndoshta edhe me ato rritset e shkurtra që ne hedhin në Instagram, duhet të konsultoheni me Jenin që në momentin e parë që jeni në pragun e lindjes të muajit 9 për të qenë dhe ju të qeta, për zhvilluar një fëmijë të shëndetshëm dhe për të marrë disa vërtet këshilla të vlefshme, jo ato që të thotë shoqet e kafja. Të falenderoj shumë. Neve kemi një dhuratë nga Onovo, që është një produkt organik, i cili ka të bëjë me kockat. Besoj se e ketë nevojshme dhe me mirëqenien tënde patjetër do merr, sepse të rrisesh orë e minutë në zhvillime si për çdo ditë, duhet edhe të trajtohesh dhe të mirëmbahesh. Me thënë të drejtën, nuk kam pjesën më të bukur të mjekësisë. E ke, në fakt. Është fat. Është zgjedhje, po mendoj që është edhe një fat që të ka. Është shumë e bukur, të arrish ta kuptosh fëmijën, sepse ai s'ka gojë. Është nëna ajo që tregon çfarë ka fëmia, por ti vetë si personel mjekësor duhet dish shumë më shumë se sa nëna. Megjithse një fëmijë nuk i ngjan tjetrit, çdo fëmijë ka të vetat, po sigurisht. Temperamentin e vet, por unë jam shumë e lumtur. Ke patur ndonjë përvojë vërtet shumë të vështirë? Kam pas disa, por desha të veçoj një. Një kat më poshtë, kam pas një çift mjekësh. Dhe lindi. I shkova e pash, si për urim. Një natë më bie dera në 12 natës. Pashun, me siguri mendova, do ketë hall dikush. Se në këtë orë tash nuk vjen njeri më tani. Kur shofte dera këta me fëmijën e tyre, jas fiksua, nuk reagonte fare, fëmijë por sa lindur, 3 javësh. Nuk reagonte fare dhe të dy mjek. Vetëm se kur hapa derën ma dhanë mua dhe domethënë se kur ke dhe fëmijën tënd
të duket sikur nuk di fare. Po. Edhe pastaj e mora, e nxora jashtë në balkon, se unë s'kisha asgjë aty, e nxora jashtë dhe e para gjë që të vinë ta përmendesh është nga pampersi ti fusësh gishtin në re këto mbrapa. Edhe i hapa gojen, i shtypa rrojën e gjuhës, filloi t'i vinë ngjyra se ishte bërë baby blow. Po pse? Arsyeja? Arsyeja i kishin dhënë një qetësues për dhimbje barku. E të nash. Dhe ndërkohë që fëmia provon një shije tjetër, nuk e do. Fillon qan dhe i shkon në rrugë të frymarrjes. Nuk duhet. Po qau, duke qarë s'duhet dënë as për të pirë. Qetësoje, i them nënës, pastaj jepi të pi. Si i shkon në rrugë të frymarrjes dhe të krijon problem. Dhe kështu u përmend edhe. Këto janë të raste vërtet shumë vështira. Më erdhi një profesor Panajot Boga që sot jeton më dhe më thot mua urdhëro këtë kartelën, më ka linë nuse djalit në Amerikë tha, dhe ta ndiqni juve. I thash profesor, po juve jeni vetë mjek. Po ke ndonjë kockë tha për të ngjitur, hajde tek unë. Se ishte ortoped. Dhe problemi me fëmijën, sidomos me fëmijën tënd, është tjetër gjë. Edhe pse vjen nga fusha e mjekësisë. Jeni të falenderoj edhe një herë. Edhe juve. Kënaqësi që të dëgjova, kënaqësi që të kisha dhe jam e sigurt që të gjitha nënat, por çdo njeri do t'i mbaj mend dhe vat në vesh të gjitha këshillat e tua. Të uroj shëndet së pari, të kesh fuqi, të japësh për fëmijët e tjerë. Dhe të bësh sa më shpejt gjyshe. Faleminderit që na ndoqët dhe ne do të rishihemi sërish, na ndiqni në kanalin e YouTube-it të Onollës për veten.